parë, fajnë dhe për të jesë të pranuet për portalin Index Online. Pyta, ju keni filluar karrierën në Kosovë si vlerësoni hapat e parë në fushën të ndërë? Po, në fillim kom qenë shumë i vogël, ku kom fillu me aktrem, kom qenë shkollën fillore dhe patë qenë një qendra pionierve. Në atë ku, patë marë prej qëndës pionierve dhe këtë njëzë që jenë talentum në atë kuptimin që din me këndu, din me alëzue që si sen. Edhe një shok i klasës të apo të thirin se jenë të interesu në diçka me po. Edhe shkova, po takomi me Kris Berisha. Shkumë aty dhe tash Kris Berisha, unë shumë e marri u kontë në fillim, Kris Berisha tha, kush dëmë për juve me këndru? Kur kështu lajmëru, to që në këmi ishë vogë, këtë këmë gjeni vogë, në 8-10 nëndë, më kom pas ma shumë, edhe tash për thëta, a dëmë dikush për juve me valzu? Asë njëne, asë su lajmëru ishë në asku gjohë, du s'ku që, marë zi të mi, no? Për thëta, a dëmë dikush miro gitarës? Unë e këmë pas gitarën e desha pak miro, kështu? Pa si për drejtë që qova dorën, për taksirat, ashtë po, unë e di. Dola për hajnë, janë isa miro gitarës, mi këmë diçka, mi lëmë nukën Smoke in the Water, e këmë isha të Deep Purple, kon, mi këmë që vlau ma patë mësu. Po thëta, qyshe po ta gitarën dorë, tha, a dhe dhe ti me bo saltën, thash, po di me bo saltën, e lash gitarën, me bëj saltën, mi dhe a dhe me knu, janë isa me knu, thash, po vësa knu, ma, hajde dhe një, knu, a kong, o bo, tha, ti keme lujtë rolin e kekecit, e qaj roli kekecit, ka është lujtë, është basi shfa, që edhe me tonë, patëm lujtë me minimum një 400 herë, para 200 vetave, gjdo 2-ën dit, gjdo 3-ën dit, 4-4 shfa që e ndinë. Cilën periudu konë? Kjo ka qenë, këtëm qenë, këtëm thonë, 83-84, ashtu në shka 83-84, në atë periudu. Edhe në atë ku, këtëm thonë, televizioni Kosovës ka shprej interesin për me gjiru këtë shfa që, edhe e bënëm shfa që për televizion, edhe mos si zakonet, kur s'keshe qka tjetër në televizion dhe djeleve, gjithë dhe djele ka banë të kekeci dhe mojca, e bilion vishin mrapa fëmi, këtë 100 fëmi mërë mrapa dhe qa kekeci, bëra bëra njoftën me rol, mas në i patëm fillu, patëm bëra shfaqe tjera, patë aluj në televizion të Kosovë, sa herë da kemi bëra shfaqe, patëm punu një film, kam qenë për radiodramat në ndryshme, kam shku në për në Shqipeni kemi qenë festivalet, nësa kështë aktivitetet si fëmi, më kam qenë shumë i angazhum si fëmi. Erdhë një ko, kur vendosa, thash, do bëna qka si fëmi, thash përdu, më thonë, me bëhë diqka ku që jo më rritë, edhe nuk pranova më me shku, janë e se më marrë ftesat televizioni i Novi Sadit, në atë kodë i kemi bëhë një radiodrom, unë së pranova, thash, jo, zdu me shku ma, se thash du më bëhë aktor serial. E, po në atë kundë nuk ishtë aktremi në Kosovë, dhe me tonë dega e aktrimi s'ka egzistu, shtu që unë thash, nëse së është Kosovë, në shku në Zagreb, ose të në shku në Sarajev, në atë kohë, ose të ishin mundësi. Po, fati, bashkurër të kohë e mbarova shkollën e mesme, shkollën e mesme më ishte komplet, si me tonë, vetëm një farë ure për me mujtë me vazhdu këtë fakultetin. Shkova, dhe me tonë, filova fakultetin, u pranova, vitën, e por në audicion kom posë shumë trejmë, Faruk Begolli ka qenë aty, kanë qenë edhe këta studentat e vitit por në atë kohë, dhe më thonë Sunaj Raqa, Veton Osmani, Lire Qela, Vinca në atë kohë, e të tjertë, edhe ashtë provimin, po kom nejtë me trejma, a më pranona, që ka ndodhë, a që ka ndodhë, kur e mora vesh, ka orë këtë djali, ka orë djali agjës, me një bostan, ka orë në banes të onë. Të më kërësin dherë, të më thonë, hajde dhe gëzuar, se shumë zari malë, dukon më pranu në atëko në Akademi i Porteve, në aktrem. Edhe, kur ka orë të onë, nuk s'kom qenë aty, unë e ku më dollë dherë për jashtë. E tash, a i qka me vojë, ka lonë bostanin të dherë, ka thonë, të shkuj të ljubi ku është. Kër ju këthe e vane, vesh me gjeni bostan, po se të E, po ndërkohë e po është gazetë në Rilindja në atë kohë, pa të shkru, apo Bujkët ashtë po në kujtohet, Bujkët ose Rilindja, pa të shkru emrat e njerëzve që janë pranu, realizova emnin, po kështu, tranu, vërgëzimi ma,
jam pranu në fakultet, smysha me besu, vërtet smysha. Kështu që fillova, do me thonë, në fakultet, kuarteve, me atyjit, kom vazhdu mas një 4 vjetë në klasën e Faruk Begmollit, në klasën e Ember Petrovci, se na ndru në profesorat, një e fakultet, mas një nërdhë Ember Petrovci, mas një prej Ember Petrovci, na u këthyte Faruku, pra Faruku tha, Luando ka ka më bo profesor, a i na mur një gjysë mui, mas një mas gjysë mui, tha, Faruku tha, di shka, Fadil Hysaj ka më bo, dhe me thonë, profesor, nërë Fadil Hysaj, prej Fadil Hysaj, mas një Faruku tha, ja, ta shone do një marrë për një diplomu, e morë me Faruku në dhe diplomu. Ku shikon ti mua fillimisht? Fillimisht po mendon në hapat e parë. Në hapat e parë Kris Berisha, që përqen, ka qenë, ka bon kurajen matë madhe, e mësusja jam e shkollës, do me thonë, e parashkollore, ajo vërtet më kanë mimu, kështu emocionalisht me mund me t'i kalu do farë probleme, se si fëmi vërtet një, gjithmonë fëmi kanë marë, kanë adin ju vjenë tërë, mi bo se anët që nështë atë shpia i bojnë, po kur delë për jashtë atë dikur, më njerë po qitëm, ajo më patë ndihmu shumë, e tash, do me thonë, po prap mund të thëmë, Kris Berishës më mja ditë pëndirë shumë të madhe, se ajë vërtet ka një më shvëllu si aktor. Si li aktor ka pëlqyrë kër i ka një ri? Si fëmi, pa. Kush ka pëlqyrë, po me dhe gjdo natë, në rrishem me dhe këshyrë filmat gjdo natë, a? Robert De Niro, për shembull, Al Pacino, gjithë aktorë këta të mëdhaj, Harvey Keitel, gjithmonë ka pëlqyrë. Ka shumë aktorë që s'kemi lonë film pa o mazë, dhe qatë filma që i kanë shfaqin në televizion, po mendej se në atë kohë pak s'ka pas kinema që është duhe, ka qenë për shembull, filmi parë që e kumë po, ka qenë me Bruce Lee. Edhe kur dola prej filmit Bruce Lee, këtu bo kërsh fëmija, se të është hajde, të shqip që shkon kjo punë, e shqip që është më rre me dikon që është një avokë kësaj punë. Ju këni diplomuar në klasën e Faruk Begodi, po? Në klasën e Faruk Begodi, në gjatës, po. Qa mendimi këni për Faruk Begodi? Për Farukun, apo kësh mullet me pasë mendim të keqë për Farukun, vërtet. Edhe pse kemi pasë mos marveshje, gjitha, po Faruku vërtet ka i ka lidhë krejt njerëzit, edhe falë ti i krejt klasa kjo, mos të quj e lidhë, po të quj një falë klasë e artit e aktrimit është lidhë me një vend, ka qenë dodonë. Në Dodonë kemi pas shfaqje për çdo natë, edhe në gjitha shfaqjet kemi qenë të angazhuar se cilën në një farë mënyre tjetër. Unë kam qenë i angazhuar me Dante Nonshin për shembull, me Motin Paton, bile kemi kalë me Motin Paton kemi fituar shpërblimin Aleksandër Mojsiu në Tiranë. Pastaj me Dante Nonshin në vitin e ardhshëm, unë mora çmimin si aktori më i mirë i rolit dytë në festivalin e Vlorës, po në atë kohë Tiranës, festivali që të Aleksandër Mojsiu, festivali gjithë këmëtarë e gitarë. Ashtu, si që po të dhe shumë e një që e këmëtarë. Edhe, kemi punu këmëtarë e ato lace, shfa që prej e zhenë Joneskos, me ato kemi diplomu në klasën e Faruk Begodi. Qa pjone këni në përtarën? Kom pjone prej këtuit deri në Prishtinë, sa ka shumë larga. Po, sa mundin një realizuar dhe pjone është pyke tjetër. Po, gjithmon shpresat mund që, do me thonë, në këtë profesion nuk është, është shumë e rëndësi vetëm me punu edhe vetëm dikosh e shep punën tonë edhe të shtim për para. Se për ndryshe, vetë vetiju nuk lindin në senë, pa punë nuk ka përgjë. Këto është vendi ku mas shumë t'i kërkohet puna, të marrin obligime tjera që jënë personale, po në përgjësi është vend që mund është më zhvillu. A i një përfshim ndë një projekt apo film në këtë kërë? Po, kam pas kompanin tem, cilën, me cilën këmi punu disa projekte. Projektin e fundit ka qenë Green Clean Eco Clean, ku kam bujtë rodin e Ecos. Është një loj seriali cilën fillim e kemi bërë para pakisht si pilot, do me thonë piloti, do me thonë si epizode parë, cilën e patëm realizirë dhe ka dojnë në njërë shumë pëlqyshme, pak të në tjetë kam thonë, nuk kam thonë që shumë njërë ka dojnë, po ende nuk ka diçka, nuk kemi dojnë në premierë, po kam betë projekti në ato në fazën të të stakë.
Kam mendoni për artistët kosovore, keni ndonjë jetë preferuar? Kam mendime plotë, konkreti një, dhe vesh një saltë mirë, kam që me gjithë foli, edhe mirë. Nuk kam dikon që nuk foli, me do një ndo përjashtime, po s'po hi atë në fundve, po në përgjësi, unë pengon shumë që mes veti, nuk ka, se, kam qenë jetë para vjetë, edhe kam qenë edhe tashe, unë pengon pak se jë ndonë në tabore. Jo vetëm, jëmë të poli për aktorët në Kosovë, po flasë, përgjësi shoqënia jë ndonë shumë tabore. E, pak ajo po të pengon se në fund fundit, po merren me sene që jënë sekondare, që jënë elementare, e po përlohen për sene, të më bo bashkë me shku për porë. E që ajo pak më pengon, po për ndryshe, gjitha këto, si do më start klasës që i kom pasë, do me thonë dhe Europën, Qelin, Verimin, Gjocin, Lurzim, Guhelin, Irena, Cahanin, Florie, Bajoko, edhe Dardane, Baca, i gjithë kemi qenë një klasë, cilën shumë e këndasht edhe shumë e duhet, edhe mendoj që kemi mbrit shumë suksese në Kosovë me atë klasë. Po të gjithë kolegë tjerë, asë një besëm nuk mund të mendoze, të gjithë janë afër zemës ta. A kini do një porosi për kolegët, për qësën? Për porosi nuk e di, nuk kam diçka që ka mund të tham, është vetëm me punë. Puna është ajo cilin kërkosh nuk mundet më jëndonë. Po mendoj, gjithmonë mund është me gjithë arsye, me thamë nuk e bana këto për arsye se kësaj, gjithmonë do të ketë arsye. Po, gjithmonë banu e ingurë të punë që ato që ka ti për të adonë zemra, edhe besëm njerëzë kanë me të orë mbrapa dhe kanë me të përcije. Faleminderit. Faleminderit për juve. Start. Po, sukseset raditen njëra pas tjetrës, po në këtë rast në dhe të ndeshtë në tregu që onë edhe Glerimi kemë vendosë me hapë një kompani, që këmë do të mundohme të punohme në projekte pak ma serioze, projekte ma ambicioze, e mësa do të arrim nuk e di, po ne me punë nuk kemi mundohme. Rime. Faleminderit.